Maliqi qëndre bashki sëre në të gjithë fushën e Korçës Mendare në re territoriale. Pas shumë vitesh, ka nisur të ketë investimet e para në infrastruktur me qëllim rigenerimin e ti dhe krimin e një majit të ri për qytezën e harruar. Prej disa javësh, me mbështetjen dhe financimin e qeveris ka nisur zbatimi projektit për rekonstruksionin e trotuareve. Si pas kreut e bashkis Gëzim Topçiu, shuma e vendosur për realizimin e këti projekti, shkon në 350 milion lek. Ka filluar nga zbatimi për rekonstruksionin e trotuareve të qytetit, i cili përfshin jo vetëm shtrimin me plakat të dyanëve të bulevardit kryesor, por edhe të sistemimeve tjera të lulishteve të ndriçimit ri që do të realizohet. Është një projekt goxha i rëndësishëm për ne. Prej vitesh ne kemi kërkuar një financim të tillë, por nuk është e bërë mundur. Jo vetëm ky projekt, por dhe projekte të tjera gjatë këtij viti, si nga të ardhurat tona ashtu edhe nga buxheti i shtetit, kanë bërë që Maliqi tashmë të hyjë në fizionominë një kantieri pune për ndryshime të rëndësishme. Si pas Topçiut, përveç rigenerimit të trotuareve, do të sistemohet dhe ndryqimi në rrugë dhe apsirat e gjelbërta, me qëllim që Maliqi të ketë pamjen që meriton. Ndryqimi do të konfigurohet nga e para, do të kemi një ndryqim LED që është fjala e fundit e ndryquzve në këtë moment që flasim. Sistemimin e pjesëve të gjelbra të kordonve në të dy krahat e bulevardit kryesor, për mbjellje pemësh, mbjellje bari e të tjera. Ky është investimi i parë pas gati 10 vitesh që financohet nga qeveria, ndërsa pritet që fondet dhe investimet të shtohen më tepër në vazhdim duke marrë parasysh edhe zgjerimin e kufive që reforma administrative i bën kësaj bashkie.